Përforcimi i trashëgimisë kulturore dhe natyrore si mjet për ripërtëritjen e zonave rurale është libri i një grupi studiuesish italian nga Universiteti i Firencës që u promovua në Bibliotekën Shkencore të Universitetit të Shkodrës Luigi Gurakuqi. Ky libër i studiuesve Antonio Lauria, Francesco Alberti, Pietro Matraki dhe Gabriela Paulinelli sjell 3 holumtime të reja rreth peizazhit kulturor dhe zonave të brendshme të Benjës në juglindje të Shqipërisë. Il tema che noi affronteremo oggi è Sot do të flitet për një risi të kuptuarit të trashëgimisë kulturore në lidhje me peizazhet, aspekte arkitektonike të saj dhe të shohim në një mënyrë më të gjallë atë që të konkretizohet në këtë aktivitet. Do flas pikërisht për këtë proces rëndësishëm që të nxisim dhe të nxjerrim në pat të gjithë pasuritë e rëndësishme natyrore që kemi dhe që janë domosdoshme për zhvillimin e turizmit. Unë kam punuar që në vitin 2018 edhe në Malsinë e Madhe dhe kam patur eksperiencë dhe mendoj që ka pasuri shumë rëndësishme natyrore të cilat duhet të nxirren në pa dhe unë i vlerësoj patjetër. Një për problemeve kryesore që unë kam vërejtur në territor është formimi, por dhe të bëjmë praktika të mira për të ndihmuar sa më shumë në zhvillimin e territorit. di lavorare insieme. Studiuesi shqiptar Ardian Dreca, i cili ka bërë parathënien e librit, shpreh se një studim i ngjashëm duhet që të bëhet edhe për zonat e ndryshme të Shkodrës dhe thotë se jemi ende larg turizmit elitar që mund kërkojnë europianët. Me tregu, me nxjerr pa disa vlera të cilat edhe banorët vetë që i kanë jetu, por nuk kanë qenë të vetëdijshëm për ekzistencën e tyre dhe as më tepër nuk kanë mrit me i konceptualizu, me lexu territorin, nuk do të thonë me lexu vetëm ndërtesat, objektet arkitektonike, hapësina në ndërtume. Me lexu territorin do të thonë me lexu edhe njerëzit që të banojnë atë territor. Këtu të na lëviz shpejt se ndërtojnë aty një 30 kaç brenda 2 muajsh, por zakonisht hapësina i reziston. Ata që në shojnë më shpejt se so hapësina, në të gjitha kena provu me veten, janë njerëzit, mentaliteti që është më i ngadalshëm, mund të mrim me apliku këtë metodologji, këtë çështje edhe për një territor tjetër. Dhe rasti i Thefit për shembull është paradigmatik në historinë tonë. Nuk është një kthim për me muzealizu territorin, as nuk është një kthim për me kthy turizmin një cover. Turizmi nuk është me hangër qofte me pi birra. Turizmi është diçka që përllohet të unis prej një tabani kulturor. Nuk duhet ta konceptojmë vlerat e këtij qytetit, njerëzit e mlaj si kërtollat, që pjesët me vlerë kanë 90. Nga një herë deti mund është me pas 30 km larg, edhe se ke afër. Se ke afër për arsye kulturore, aty nuk lviz deti, po jena na që nuk mrrim me shku te deti. Nuk e di se ç'a mund të shërbej një grup për shembull me Xhakovën, se ç'a mund të shkohet për i shkohet në bon Xhakov, mo nisi tesh me shku në Xhakov, sa orë rrin edhe ç'a bën. Unë mendoj çamin e izolimit me bën një hekurull me Vjenën, ose me bën një hekurull me Pragën, o një hekurull, një linjë me Berlinin. Po ja me bën një hekurull me një vend që edhe po të vinë mallë aty nuk ke se ku i vend, se s'ka një park industrial. Sa larg nga Shkodra për Europës, edhe ç'a jep Shkodra një turizmit europian. Një këngë e thjesht në festival europian bani më shumë bujë se sa gjithë strategjia kulturore e Shqipërisë në 10 vitet e fundit. Është e mjaftueshme vetëm mu organizu më mirë që me pas një incidencë më të thellë. Libri i 4 studiuesve italian përshëndrohet në Benj, një fshat rural në bashkinë e Përmetit në jug të Shqipërisë. Holumtimi përcakton një strategji ndërhyrjesh të vogla që synojnë përmirësimin në mënyrën më të respektueshme të burimeve natyrore, arkitekturore dhe sociale të zonës, duke propozuar një qasje për rigjallërimin e zonave rurale.